Këto pamje janë filmuar vetëm pak sekonda pas atentatit ndaj kushërinjve Blerim dhe Klisman Preçi, mbrëmjene e së shtunës në superstradën Lezhë Milot. Ky është Blerim Preçi, 28 vjeç, që dyshohet se ishte objektivi sulmit me armë zjari. A i shfaqet në gjendje të shokuar, aq sa nuk dallon, a ka pluma në trup. Po e atë lokali, brat, je. Po e atë lokali, brat. Se e therën mjekun, e therën policin. Pas kam pluma nga përë. Jo, s'ke gjo. Blerim dhe Klisman Preçi po udhëtonin me këtë makinë tip Benz, kur pranë zonës së njohur si Ishull Lezhë, u është afruar paralel një makinë Audi në ngjyrë gri. Prej aty u qëlluan me breshuri plumbash. Blerim Preçi, që ishte në timon kur ka dëgjuar të shtonat, ka frenuar dhe më pas ka devijuar makinën. Ka hapur derën dhe është hedhur nga mjeti, duke shpëtuar vetëm e lëndime. Në dëshmin e para, i deklaroi se nuk ka konflikte, por hetuesit dyshojnë se 28 vjeçari, sapo kthyer nga Belgjika, ishte objektivi. Ndaj pista kryesore e hetimit është ajo e përplasjeve që ai ose i vëllai mund të kenë në vendet e Bashkimit Evropian, por nuk përjashtohen as konfliktet e mundshme në vendin ton. Autorët e sulmit ndërkohë mbeten ende të lirë. Policia ushtroi kontrole në fshatrat e Kurbinit për pa arritur të bjerë në gjurmët e atentatorve që pas ngjarjes u larguan përgjatë superstradës në drejtim të Milotit. Ndërsa për identifikimin e tyre, po përdoren edhe pamjet e kamerave të sigurisë së bizneseve në zonë. Mbi 10 persona u shoqëruan dhe u morën në pyetje, por deklarimet e tyre nuk kanë ndihmuar shumë grupin hetimor për zbardhjen e atentatit.